Zonën sot rinë mirë prisni Ermir Mamaqi. Gjose unë të mërmalë, qiko, unë do të të japin 100 euro, edhe ti mje 50 euro. 50 euro, që ma dhe dhe këtë për jashtë. Po, atere, nëse kënë ndodhë, kënë ndryshim ndodhë. Të po e marrë unë. A jemi të motivuar për ta bërë këtë veprim? Po, unë jam shumë i motivuar për ta bërë këtë veprim. Okej. Unë që dhash 50 mora e 100? Pa tiri që po. Përshëndetje, unë jam Osvelta Laze dhe jam pjesë e bankës OTP Albania për 10 vjetësh Dega Pogradec. Shitjet e mia shpërthyen nga 5.000 euro në 120.000 euro.